Për të dytin vit radhazi, Universiteti Metropolitan Tirana prezanton aktivitetin konferenca studentore, një konferencë e cila ka në qendër të vëmendjes kthimin në praktikë të njohurive teorike që studentët kanë marrë në fushën e ekonomisë. Konferenca studentore 2019 lindi si një bashkëpunim i frytshëm me studentëve të Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin e Tiranës dhe studentëve të Universitetit Metropolitan Tirana, bashkëpunim i cili ka gjetur përkraje edhe nga struktura drejtuese të dy institucioneve. Kjo konferencë bëri bashkë shumë studentë të interesuar për të bërë kërkime shkencore, të cilat do të shërbejnë për të rritur sa më shumë profesionalisht në të ardhmen, por gjithashtu dhe pedagogë drejtues të institucioneve arsimore, të cilët i mbështeten studentët për të dytin vit radhazi. Presidenti i Universitetit Metropolitan Arjan Cukaj vlerësoi studentët për organizimin, duke i quajtur një hap të rëndësishëm në botën akademike. Shumë inkurajuese, madje kjo më bën të ndihem mirë, sepse më në fund kuptojmë që kemi kapur dhe kemi cekur ato objektiva të cilat i kemi vendosur si institucion. Pra, ne sot shohim studentët të cilët guxojnë të marrin iniciativa të tilla, ku mund të mendojmë që këta student nesër do të jenë akademikët e ardhshëm. Ndërsa zëvendës rektori i Universitetit Metropolitan Tirana Nikola Civici për Report Televizion tregon se konferenca realizohet për të dytin vit, pas dëshirës së studentëve për të prezantuar punimet e tyre mbi ekonominë. Ky është hapi i parë, si thua, i përfshirjes së studentëve në atë fillimet e kërkimit shkencor, i cili, si thua, i nxjerr studentët disi më jashtë programit, thjesht programit mësimor. 10 studentë prezantuan punimet e tyre shkencore dhe më pas u vlerësuan nga një jury profesionale. Misioni i Shkollës së Lartë Universitare, Universiteti Metropolitan Tirana, është përgatitja e drejtuesve të rinj të biznesit shqiptar dhe specialistëve të lartë në fushën e inxhinierisë, arkitekturës, ekonomisë dhe teknologjisë së informacionit, të aftë për të punuar si në tregun e brendshëm dhe në atë rajonal dhe europian.